Përse po humbasim shijen dhe nuhatjen për shkak të COVID-19, shumica e simptomave të COVID-19 tashmë janë pranuar dhe njohur nga ekspertët e shëndetësisë globale. Bëhet fjala për rrethe, temperaturën, vështirësi në frymarrje dhe lodhjen. Megjithatë, kryelajmi i ditëve të fundit ka qenë fakti se COVID-19 shkakton humbje të shqisave të nuhatjes dhe aromës, një prej disa kënaqësive më të thjeshta të jetës që pandemia i mori disa prej njerëzve. Por përse po humbasim shqisat si pasojë e COVID-19, ekspertët sqarojnë se humbja befte këtyre shqisave tek disa njerëz besohet të shkaktohet nga një inflamacion i indeve që rrethojnë neuronet që janë përgjegjëse për dallimin dhe identifikimin e aromës. Inde dhe qelizat ndikohen nga inflamacioni dhe bllokojnë molekula të ndryshme që arrin tek neuronet dhe kësisoj paksojnë ose shuajnë shqisat. Në momentin që inflamacioni paksohet, shqisat mund të kthehen në mënyrë spontane, por nuk ndodh gjithmonë kështu. Deri më tani ekspertët besojnë se një humbje përhershme e shqisave mund të ndodhë si pasojë e traumës që pësojnë qelizat dhe indet nga inflamacioni. Kjo do të thotë se ky i fundit ka kapacitetin të shkaktojë një dëm të pariparueshëm në indet qelizore. A duhet të shqetësohemi nëse humbasim shqisat e shijes dhe të aromës? Një gjë e tillë njihet me termin hiposmia dhe nuk është fort e rrallë. Kjo humbje është vërejtur edhe në rastet e të ftohurës gripi, demencias dhe tani dhe të COVID-19. Në fakt, 3% e popullsisë globale vuajnë nga humbja e shqisës së nuhatjes, por kjo që po ndodh në botë po shkakton jo pak shqetësim dhe është disi një mister. Ekspertët thonë se në disa raste këto shqisa mund të rikthehen në disa ditë, ndërkohë që në varësi të infeksionit këto shqisa mund edhe të zhduken një herë mirë. Nga ana tjetër, një studim i kohëve të fundit ka arritur në konkluzionin se humbja e nuhatjes si pasojë e COVID-19 mund të lidhet ngushtë me rrezikun e shtuar për shfaqjen e depresionit dhe ankthit tek njerëzit e prekur nga ky problem. Si të rigjallëroni shqisat e humbura? Autoritetet amerikane të kësaj fushe thonë se nëse vëreni një humbje të këtyre shqisave, mund të ndërmerni një trajtim të thjeshtë për t'i ngjallur dhe përmirësuar ato. Bëhet fjala për vajrat esencial të kanellës, vaniljes, portokallit, trëndafilit, mentes dhe bananes që kanë aroma karakteristike të forta dhe një shije të ndezur. Ekspertët gjithashtu këshillojnë nuhatjen e këtyre vajrave dy herë në ditë për 12 javë me radhë.